Me datë 13 tetor të vitit që lan pas, kryeministri Edi Rama prezantoi skemën e re naft paktisë për të gjithë fermerët. Ata do të përfitojnë litra nafte sipas hektareve dhe kulturave buqësore që kultivojnë. Për fermerët e Lezhës, jo vetëm që sasia naftës është e pakët, por hedhin dyshime për realizimin e kësaj skeme. Ata thonë se përballen edhe me probleme të tjera përveç naftës, ndaj duhet një plan i gjerë që ata të përfitojnë realisht. Këtë deri të parë para 2-3 ditë thonë që bazë të harta, që më i kam tokat, janë në Angli, janë në Itali, persona që kanë ikë, i kanë tokat me tapi i përdonimit. Këtë kanë të vetëm për një ati zëtë dëllim që i kam tapi mjemin tem që a danë bazë ligjit, për tokat tjera që i ke ble për me shpërcua, ma që i mi kanë lanë, për grune, për kolomoqe, për janë që a ma, për faregjere. Thonë që të kanë. Jo, nuk e kena marë për nafën, se në kanë kërkua me marë subvencionin në nafës, në kanë kërkua taksat e duks. Po të që me pagua ujta peshkun. Qa të paguim na? U tuk, ma ban tuk, paguj taksen. Ma ban i tuk. Urdo, urdo, më të shkojmë malak. Urdo kënej, urdo kënej. Sët, që nuk ka reshë e shiu të njërën e tjetën. Po para lëdish, në momentin, në venin ku jena na, ka pas fikst 1 metrë ujë. S'kam interes më abnumër një për të mërë zëtë një, interesit kam më fut taksa të rilë, fishëm të paku taksa të umet për vjetë. Taksa të paguj taksa, e naftë më që më duen më lëtë kintal naftë. A dy kintal naft. Sipas qeverisë, të gjithë fermerët që duan të përfitojnë naft pa akcizë, duhet të aplikojnë deri me datë 25 shkurt me nipt.